Unë për të thamë shumë vërtetën, kam qenë idhëtar i fuqishëm, pa ndalë asë në erë që këj koalicion të lidhët. Sepse kemi parë se vetëme në zidhje, zidhje më falës, vetëme zidhje për të quar proceset për para është bashkarisht me lidhën demokratikë të Kosovës. Agim Batiri që doherë do të jetë në pjesën e asaj të lidhës demokratikë të Ibrahim Rugovës, po jo të grupeve. Kjo është aja cilat mu me shgënjen të grupet të cilat të mëtë vërtetë e kanë borë, unë si pas mendimi tim, gjdo herë tjera në mendimin tim, e kanë borë një pabesni në aspektin e qartës e koalicionit dhe nalën e procesit për të shkuar vendit bashkë në atë pikën kryesore, nalën e korrupsionit, nalën e kriminelve, këthimin e pasuris të Kosovës duke e shtirën në proces dhe ligjin e antimafis dhe këtë këtu kanë pas në një program shumë të qartë po, që ti tregojmë të gjitha tyre qytetarve se ne jemi qeveri me duart pastra, jemi qeveri në shërbim të qytetarve, shërbëtor tyre dhe me një vizion të qartë të zhvillimit ekonomikë